Kjo mardënje dashuri u rejtje prej djetë vjeqarës e shtetit shqiptarë me ambasadorët edhe publiku që ri e shikon edhe sigurisht edhe pson. Si e shpjegoni këtë luhatje të madhe, jo vetëm emocionale, por edhe praktikisht shkelje të sovranitetit nga ajna ambasadorët, por edhe leja që ne kemi dhënë, ose blokada që ne kemi dhënë, paka shumë një, një, një shpjegim të shkurtër për këtë lojë mardënje. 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 A unë do të afiloja pak më herët, një qinë vjetë më parë në Shqipëri ju organizuan zjedet e para parlamentare pikrisht në 1921-shin. Dhe në basë organizimit të rrës gjedje, formohet qeveria re dhe parlamenti, në kuptohemi i pari. Në Shqipëri në viziton një nga mikeshat më të më dhaja të Shqipërisë, nuk ishte ambasadore, nuk ishte diplomate, ajo ishte një shkendstare, Edith Dërham. Oh. Vjen në Shqipëri dhe viziton Tiranë në Shkodrën, dhe në fund të uthimit të saj është në Shkodrë, i dërgon një letër një djalit rias kohë, por që do të bëhet pastaj një personazh i njohur i jetës shoqërore dhe politike të Shqipërisë, Rexhep Yellës. Rexhep Yella ishte studiuar në Angli. Në letrën e sa, një letër e, e shkurtër, por jashtëzakonisht e bukur, ka një paragraf shumë interesant. I shkruan, un jam i grua tashmë në mosh, jam e smur, nuk kam më fuqin e parë, por ajo që mua më bëri për shtypje është se të gjithë u drejtuan tek unë, këdo që takova duke ankuar për tjetrin, për zjedhjet, për formimin e qeverist, parlamentit e për gjithë Unë dua të japë në fund një këshil për para se të largohem. Kur mos dëgjoni të huajt, por bëni si dini vetë do të thotë jeni ju vet zot fatit tuaj. Mos kërkoni më nga të huajt. Unë perifrazova letrën e saj, por që është një thirrje shumë e fuqishme. Fatkeqësisht ne nuk e të paktën as as nat ko as ne tani vazhdojmë të jemi në po themi një tutel që ndoshta shpesh edhe nuk na kërkohet, po e kërkojmë vetë. E kërkojmë vetë tek tuaj kur ka shumë gjëra që kemi forcën më të mund t'i bëjmë dhe vet. Vendim vendimarrje tona. Nisur nga kjo, unë gjykoj që është as e këndshme është për të mos thënë e shëmtuar që sa herë kemi një problem midis nesh, në familjen tonë, qoshim dhe kundështar politik, apo në kampe të kundërtat politikës, apo dhe të probleme dhe tjera që ndoshtë s'kan lidhje vetëm me politikën, neve këthejmë kokën nga të huaj për të në thëmë. Dhe i huaj që është këtu, është gjithë një ambasadori. Vite shekë më përparë kanë që në konsuit, edhe atere kemi pasur këto të konsuit, por do të aksha kuptuar në, në perandorin Osmane, ishim një vëndi pushtuar dhe mund të drejtojshim dhe konsuive. Atyre që ishim në sh Shqipëri. Sot janë ambasadorët dhe disa prej tyre bëhen edhe të gjithë pushtetshëm, Asgjë nuk i pengon të, vizitoj në shkola, të, të arishjë, në Shqiprit, vizitojnë në shkolla, um, qendra të ndryshme veprimtari që bëhen në Shqipëri, vizitojnë bukuritë e vendit tonë e gjithçka, por jo gjithmonë dhe gjithkund mund t'i japin mend dhe jenë ata të parët në në sofrën tonë. Unë këtë nuk e e, e pranoj, të, pak të nga përvojë ka qenë gjithmonë një, gjithmon një përvojë e hidhur, sa herë jemi drejtuar, uh, unë fatkeqësisht nuk e patëm lidhjen shumë mir, po, të mirë, po pak e dëgjoj shikova Armirin pak më përpara kur u përmend Prince Vidi. ë edhe ardha dhe largimi i ti, tij, po dhe popujt të tjerë, kombe të tjerë afër nesh e kanë pranuar një monark të ardhur nga jashtë, por e kanë bërë po themi të brëndshëm në gjithë kuptimin e fjalës, ë, nuk ndejti më i huaj. Kurse tek ne ambasadorët vin, janë 40, maksimumi 5, mund të rin dhe pak më shumë, por ata nuk janë zotë të shtëpisë. Do të thotë që edhe problemet që kemi midis njëri tjetrit, kemi shumë mundësi të zgjiedhi midis nesh, dhe jo të shtrim dorën dhe të kthejm kokën gjithnjë çfarë do na thonë ata. Meqenëse përveç kësaj qasi proaktive një zonë e... nëse ma lejoni Edhe di që kemi një vones me audion, ndaj do ju kërkojnë ndjes për këtë ndërhyrje të ashpër, nëse duke dhe shtu. Që është e ashtë që në rastin duke cikur gjithashtu si që bërë me politikanët tanë edhe me ambasadorët, jemi para dilemës për të zgjedhur të keqen më të dvogëllë, se kemi dhe ambasadorë që ka një qasje proaktive me interesat e tyre në dëmë, apo në të mirë të vëndit tonë në thojnë za Uh, armirit kishte drejt kërta nuk e di me emri ambasadorit të kinës, nuk e di me emri nësë ambasadorit të Turqis, por uh, ka një pranit të shtuar të elementve turkë uh, në shësherin shqiptare, në investimet shqiptare, në finansat shqiptare, në dhënin e aseteve shqiptare. Uh, a, a do duhet tani në këto omete ndoshta edhe të zgjedhim mes uh, drejtimeve, lindja po përëndim dhe mbes kush është zot për të rikëthyrë pytis që i bëmë armirit kush është zot në këtë vënd, se me sa duket ne nuk kemi më Ne kemi dhe me koncesion do shtë këtë atribut. <laughs> Shiko, këtë drejtë, gjithsesi dhe ambasadorët janë njerëz, si jam unë dhe juve, një do të janë qenë një njerëzore, kanë simpati dhe antipati të tyre dhe nisur nga kjo kuptohet që edhe ata do të mbajnë në qendrim ata janë përfaqësues të vendit të tyre, do të mbrojnë interesat e vendeve të tyre respektive, sepse edhe se për këtë punë kanë ardhur këtu. Duhet të informojnë ata në mënyrë të paanshëm, por sa jemi neve të paanshëm në jetën tonë përditshme, edhe neve kemi anshmërit tona. Kështu që edhe po themi veprimtaria e tyre duhet parë me shumë kujdes. Natyrisht jemi të detyruar të gjejmë të lobojmë për të mirën e vendit, të gjejmë vendin apo përfaqësuesin në një vend të caktuar i cili tregohet dashamirës dhe jo përfshirës në çështjet tona. Do të thotë që ka edhe një rrug, po themi deri diku të mesme në këtë drejtim, sepse gjithmonë dhe rezultati, edhe ne e shikojmë shumë mirë si historian, raportet e konsulve të, të hershëm, apo të ambasadorve më përpara, po dhe ata tyre që janë sot, gjithmonë ato kanë një dos shumë të madhe që i takon, e, po themi, pjesës të tyre individuale si individ. Në më thënë si e kanë perceptuar ata një problem, apo një personash të caktuar. Uh -huh. Kuptohet që një ambasador, një përfajtësus diplomatik, i një shteti, nuk në takon të gjithve, takon vetëm ata që janë në, në piramidën më të lartë, institucioneve shtetërore shqiptare, qofshin të legjislativit, të ekzekutivit, personazh publik të cilët kanë dhe ndikim në shëqërin shqiptare, por gjithësësi duhet jemi shumë, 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 të kujdeshëm në afrimin me ta, por edhe në kërkimin për gjetur një vënd që do tjetë më shtetja jonë, por të mos këthyre në konferencen e Londrës ku nuk patëm asë një dhe të gjithë punuan kundra neshë. Mm të -hmm. në ka një rrugë por një afri e tepruar dhe një edhe media po ta shikosh e pafundësisht veprimtarit ambasadorëve, të disave po dhe të disave jo. Atëre ata që nuk dalin, nuk punojnë. Unë gjykoj që ata punojnë dhe ndoshta punojnë shumë, shumë, shumë mirë, sepse informojnë edhe ata vende të tjera dhe për këtë punë kanë ardhur. Ju kërkohet llogari, por ata nuk ndihen. Diplomati e bën punën pa zhurmë. Po e bëri më shumë zhurmë, pastaj kalon në një nivel tjetër.